Njëri shqiptar shpenzon 3% të ardhurave për aspekte kulturore. Teatr, kinema, koncerte, produkte dhe shërbime që lidhen me kulturën. Dërsa një iri europian shpenzon 8-10% për ta pasuruar veten në aspektin kulturor. Argëtimi ku këtu kam përfshirë abonimin mujor në palestër 45 pound, si edhe të rezervosh fushën tenisit ose fushën e futbolit është 15 pound ora për person, cila qëmë të shifër në 100 pound në muaj. Këto mundësit normal që janë të kufizuar si, dhe më thënë, mundësia punësimit, mundësia kreativitetit për të rinjt, mundësia thjesht për të kaluar një kohë të lirë, për shembull që hapësirat janë të pakta. Ka shumë aktivitete që organizohen dhe them drejtën janë goxha dhe pa pagesë, thjesht mjafton që ti të kesh vullnetin dhe dëshirën që të marrësh pjesë. Ka shumë gjëra të bukura që ti mund të bësh dhe duhet të dish ta shfrytëzosh Tiranën në më të mirën e saj. Në Shqipëri 80% të shpenzimeve për shëndetin paguhen nga personi dhe 20% nga skema e sigurisë shëndetësore. Nikoj që është pothuajse e kundërta. 90% e shpenzimeve për shëndetin në Evropë paguhen nga skemat e sigurisë shëndetësore. Këtu pak a shumë jemi njësoj në përqindje, ama në vlerë leku ndryshon, sepse nëse një njeri shqiptar i ka të ardhurat Një shqiptar i ka të ardhurat 4.500-5.000 dollar për frym, dhe nga këto shpenzon për shembull 5% për veshje, dhe një evropian i ka të ardhurat 30.000 dollar për frym dhe shpenzon 5% për veshje, ka një diferencë shumë të madhe. Ndërkohë për veshjet është shumë e lirë. Për të qenë më të saktë, në Shqipëri nuk janë shtrenjtë. Problemi është që këtu asnjëherë nuk ka oferta, dhe në momentin që ti ke oferta, nuk janë oferta aq të qenësishme. Vesh mbathje janë treguar pak bujar këtu 150 pound. Për edukim, njëri shqiptar shpenzon 3%, njëri evropian shpenzon vetëm 0.8%. Kjo vjen edhe për shkak sepse në Evropë ka filluar një trend, edhe përpara pandemisë, gjatë pandemisë dhe mbas pandemisë, që një pjesë mirë të shpenzimeve për edukim të përballohen nga buxheti i shtetit. Bile ju në qofë se keni parë të gjithë ofertat e universiteteve evropiane gjatë kësaj vere për vitin akademik që vjen, 2024-2025, oferta është që studimet janë falas, përballohen nga buxheti i shtetit, dhe kjo bëhet edhe për të tërhequr të rinj edhe nga vendet e tjera. Këto janë vetëm disa nga arsyet komplekse që i shtyjnë të rinjt drejt një jete jashtë vendit. Analizat tregojnë se ndryshimet në fuqin blerëse, standardet e jetesës dhe mundësit për zhvillim personal janë faktorë që peshojnë shumë në vendimet e tyre. Politika aktuale dhe sfidat për para ja tregojnë se Shqipëria ka ende shumë për të bërë, për të ofruar një perspektivë të qëndrueshme për të rinjtë e saj.